Klubi sociologëve në bashkëpunim me Asociacionin për avancimin e gruas për të pesën hera dhazi organizoi konferencën me temë Stop dhunës ndaj gruas. Organizatori kësaj konference tha se ky është një fenomen ku janë të prekura shumë familje nga kjo dukuri dhe se duhet të luftohet me të gjithë mjetet. Tema e kësaj konference është për dhunën ndaj gruas, pra vetë këtë lloj teme e kemi titulluar si Stop dhunës ndaj gruas. E kemi pasur si një fenomen social në shoqërinë tonë dhe pa dyshim edhe kjo organizat, po edhe klubi sociologëve i kanë do të thotë qëndrimet e veta se ku është shkaku që ndodh dhuna ndaj gruas. Dhuna ndaj gruas ka qenë prezente gjithmonë, ka qenë prezente edhe shekuj më parë dhe është ende, prandaj detyra e sociologjisë po edhe e kësaj organizatës së bashku është që ta shohë se si ndodh ky problem dhe që të bëhet amortizimi i këtij problemi. Nga ana tjetër, nga Asociacioni për avancimin e gruas thonë se qëllimi i kësaj konference është ngritja e vetëdijes, sidomos te gratë, për t'i dhënë fund dhunës ndaj familjes dhe për t'i denoncuar rastet e këtilla tek organet kompetente. Si dukuri e tillë duhet të merret mjaft seriozisht nga të gjitha aktorët në të gjitha nivelet, nga se me ligj është e rregulluar kjo çështje, mirë po në praktik ka mungesë të integrimit të institucioneve për trajtimin e kësaj dukurie. Andaj nga këtu shpresojmë që në kohë më të shkurt Republika e Maqedonisë të ratifikoj konventën Stambollit si dokument ndërkombëtar i cili i obligon shtetet për të mbrojt viktimat nga dhuna në familje dhe një kosisht për t'i dënuar edhe kryrësit e tyre. Shoqata, asociacione dhe aktiviste për të drejtat e grave kanë dërguar porosi që për amortizimin e traumave dhe pasojave të dhunës ndaj grave, duhet që në Maqedoni të funksionoj qendra përkatëse. Në Maqedonin perëndimore nuk ka asnjë qendër të këtill dhe viktimat shpeshherë duhet të kthehen tek dhunuesi i tyre. Ndryshe, Kombet e Bashkuara e shpallën 25 nëntorin për ditën ndërkombëtare të luftës kundër dhunës ndaj grave. Të inspiruara nga vrasja brutale e motrave Mirabal, aktiviste politike në Republikën Dominikane në vitin 1960.